Shumë njerëz duan më shumë nga jeta. Më shumë qetësi, më shumë mundësi, më shumë dritë brenda vetes. Por shpesh nuk e dinë si duket ajo që duan vërtet. E kupton? Ti mund të ndjekësh çdo ëndërr, por nëse s'e sheh qartë, ajo mbetet mjegull. Në momentin që e përfytyron qartë, me ndjesi, me ngjyra, diçka ndryshon. Universi të dëgjon ndryshe. Rrugët fillojnë të hapen. Njerëzit të duhur shfaqen. Sepse qartësia nuk është thjesht vizion, është energji. Dhe energjia ndjek drejtimin e syve të tu. Ndaj ndalo. Për një moment. Mbylli sytë dhe pyet veten. Si duket jeta që dua vërtet? Mos e mendoni. Ndjejeni. Shkruajeni me zemër. Dhe pastaj shikoni si gjithçka fillon të ndodhë, të realizohet.